Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Vuani nga hemoroidet, konsumoni këto ushqime. Hemoroidet janë zjerime të venave të pjesës fundore të zorrës së trash, pranë anusit. Vitet e fundit, rastet e sëmurëve me hemoroide janë të shumta dhe prandaj kushtohet një vëmendje madhe informimit të publikut të gjerë në mënyrë që të krijohet kushte për parandalimin apo mjekimin e tyre. Asnjëherë mos i konsideroni si një problem shëndetësor që zhduket vetë apo si diçka e parëndësishme. Hemoroidet krijojnë stazë të gjakut në venat pranë anusit dhe rrisin rrezikun për zhvillimin e trombozave, të cilat shoqërohen me dhimbje, edema dhe më e rëndësishmja me hemoragji. Hemoragjitë shpeshta çojnë në anemi, si dhe në probleme me tensionin, pasi humbja e një sasie të madhe gjaku çon në ulje të tensionit. Shkaqet e formimit të hemoroideve janë të shumta, si shkaqe gjenetike apo shpeshtësia e kapslëkut e të tjerë. Duke qenë se shkaqe gjenetike nuk mund të ndryshohen dot, rekomandohet që çdo person të kujdeset për kapslëkun duke dalë jashtë çdo ditë dhe duke marrë ushqime të duhura për parandalimin e tij. Përpara se të kalohet tek laksativët për kurimin e kapslëkut apo barnave vazokontriktore për mjekimin e hemoroideve, është rëndësishme të merrni fillimisht masa për rregullimin e dietës suaj ushqimore, pasi edhe dieta ka një rol të madh në kurimin natyral të hemoroideve. Këshillohet që i sëmuri me hemoroide të hajë bukë të zezë në vend të bukës së bardhë, të pijë shumë lëngje, si dhe të bëjë ushtrime fizike. Rekomandohet nga mjekët popullor dhe përdorimi një bime të quajtur fenugrik, nga e cila duhet marrë 3 lukë të mëdha dhe të vlohen me 1 litër ujë. Pastaj e filtroni ujin dhe shtoni në një legen me ujë të ngrohtë, ku duhet të qëndroni të ulur për 10 minuta, 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në mbrëmje. Mund të përdoret edhe këllëfi i patëllxhanit dhe mbështjellësia jeshile e tij, pasi mund të skuqet, të thahet, të bluhet dhe me pluhurin e tij të lyeni pjesën e fundit të zorrës së trash, aty ku e ndjeni praninë e hemoroideve. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.